Një ditë pasi Mesila Doda theu vendimin e grupit dhe mori pjesë në votimin për deputetët Mark Froku dhe Tom Doshi, vjen reagimi i parë nga Partia Demokratike. Numri 2 i saj, Arben Ristani, thotë se deputetja ka thyer disiplinën dhe grupi duhet të mbajë qëndrim. Patjetër që ka një thyrje të disiplinës së grupit, duhet shqyrtuar në mbledhjen e grupit, sepse është e dëshirueshme, është e këshillueshme që grupi të funksionojë me një unitet në mënyrë që rezultatet që synohen të maksimizohen. Për Arben Ristanin, me arrestimin e dy deputetëve, kauza e opozitës për dorëheqjen e Ilir Metës nuk ka rënë. Çështja sapo ka filluar dhe ende jemi shumë të shqetësuar që ndikimi tek pavarësia e prokurisë është i madh dhe duket. Një manovër politike e cilëson Arben Ristani kërkesën e socialistëve që procesi dekriminalizimit të përfshijë kreun demokrat, për të cilin nuk ka asnjë proces të hapur. Manovrim për të shmangur vëmendjen. Vëmendja është këtu. Vëmendja është tek njerëzit me rekorde kriminale të tmerrshme. Sipas sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike, jo vetëm për shkak të dekriminalizimit, por edhe të depresionit që ka përfshirë shoqërinë si rezultat i keqeverisjes, ekzistojnë shanset që bashkë me zgjedhjet vendore të zhvillohen edhe ato të përgjithshme e të parakoshme. Ai thotë se në Partinë Demokratike ka nisur puna për t'i ofruar shqiptarëve një ofertë të re. Duket që janë shanset për të pasur një zgjidhje të tillë, siç janë zgjidhjet e parakoshme, dhe një mundësi është që të bëhen së bashku me zgjedhjet vendore ose në një kohë tjetër, por gjithsesi mund të jenë afër. Demokratët po vlerësojnë çdo mundësi, por ndërkohë vijon puna për të zgjidhur ekipin e kandidatëve për 61 njësitë vendore të vendit, të cilët për Bashkinë e Tiranës janë shumë, por do të synohet figurë fituese. Ende nuk ka një emër për Bashkinë e Tiranës, kandidaturat janë të shumta, por është një bashki e madhe, është një betejë sigurisht e fortë, kështu që duhet menduar mirë për t'i ofruar publikut kandidaturën që fiton Tiranën dhe do ta çojë Tiranën përpara. Sa i përket aleancave parazgjedhore, Ristani shprehet se nuk do të bëhen pazare me ndarjen e njësive vendore. Do gjykohet në raport me fitoren. Pra, atje ku mendojmë që fitojmë me kandidat aleat, mund të jetë kandidat i aleat. Në të kundërt, absolutisht Partia Demokratike ka të gjitha mundësitë që të jo vetëm të mbulojë gjithë territorin, por edhe bashkë me aleatët, me një marrëveshje të qartë me ta, ne të shkojmë përpara drejt fitores. Krahas betejës kundër majorancës, Partia Demokratike është përfshirë në procesin e përgatitjes për vendoret 2015. Është drejt fundit procesi për zgjedhjes së kandidaturave nga baza, ndërkohë pritet të nisin edhe negociatat me aleatët.